Fëllohet skandali në landfillin e sharës. Prej disa ditësh, kompanitë të ndërtimit dhe shuqata të biznesit po denoncoj një tarif që prej mësë 7 muajsh i paguajnë koncensionarit për të depozituar në landfill dhe e pa kontaminuar. 480 lek për ton paguajnë për logarit të kompanis Integrated Energy BV me miratimin e bashkisë së tiranës dhe ministrisë së mjedisit. Por njës 24 ka zbuluar se tarifën shtes e paguajnë edhe vetë bashkia e tiranës. Si pas kontratës që Ministria e Mjedisit ka lidhur me kompanin koncensionare, bashkia e tiranës dhe të paguaj një shumë prej 29 eurosh për gjdo të mbetje organike që prodhojnë krye qytetasit, por edhe bashkinë njësoj si biznesin privat e kanë detyruar të paguaj dhe tarifën tjetër prej 480 lekësh për gjdo të ndhera shë dërgon me mjetet e saj në landfill. Ky vendim absurd shton të ardhurat e kompanis Integrated Energy BV që futë sëri shduart në gjepat e taksa paguesve krye qytetas. News 24 fokusoi me kamera momentet kur kamionot me inertet të ndërmarjeve të pastrim gjelbërimit të bashkisë të tiranës dhe agjensisë të parqeve dhe rekreacionit, hyni në landfillin e sharës. Gjatë ditëve të vëzhgimit në landfill u konstatua një numër i madhë mjeteve të bashkisë, të cilët transportonin dhera dhe inerte dhe për të cilat duhe i paguar tarifa shtesë pas i kryenin peshimin dhe pagesën e kamionit në dalje të landfilit, të regonin faturën për veprimet që kishin kryer brenda ti. Gjatë procesit të shkarkimit të dherave, koncensionari inceneratorit të zonës të trajtimit të mbetjeve, Integrated Energy BV ushtron kontrolit e intësishme, për personat të cilët qënë kamionët në landfill. Gjdo kamion qofti bashkis apo i një firme ndërtimi i cili derdhë dhe dhe ratë dhe nërtet në landfillin e sharës është i detyruar që në hyrin e landfillit personi i cili transporton këto dhe të dorëzoj kartën e identitetit për të regjistruar si personi cili është duke shkarkuar dhe në landfillin e sharës për nga koncensionari i sharës dhe Ministria e Mjedisit e Tarifës Shtes dhe pranimi se nga bërshkia e Tiranës, është cilësuar nga përfajsu e së biznesit në vend si një vendim skandaloz me natur klienteliste dhe koruptive. Disa nga ndurtu e si treguan për njëz 24 se pasi dëtyrohen të dërgojnë dherat në landfill kundrejt pagesës, në rrasë e do u duhet një sasi dhe u për një biznes bujësor, apo ndërtim lulishtesh, për rreth objekteve që ndërtojnë duhet a blenë atë sërish në landfill.